Fillojmë me sinkronin numër 1. $100 milion. Janë dhënë një emigrant i shqiptar, Ilir Rapaj, me një kompani me vetëm një të mësuar dhe vetëm 1500 euro kapital. Ylli, i pe këto apo si pe? Moto, bonë, ma mbushin mene. Paguajmë 8 milion euro në vit për 10 vjet. Në koncesionet tona nuk fusim duart në xhepat e konsumatorëve. Një njeri, ora man, më jep mua një kështu nga këto. 1500 euro. Unë të dhe 150.000. Me derra dhe shtrira dje, japin mendim. Bëjnë vëzhgime, paqin opinione. Kurse Shqipëria juaj, që fatmirësisht nuk jeton as në ato kanale, as në ato portale dhe as fal kadrinve. Se ka kadrin, po ka dhe më keq, ka dhe i qim kadrin. O, ke një kontrat për qenësioni. Jo, të mësë... Mëso! Jo, jo, një sekund, të gjot. Mëso! Shiko që ke bërë këtu. Mëso! Shiko që ke... Mëso! Mëso! Pra, jo, të gjoj, të gjoj. Mëso! Ore, po që janë këta në qëpëndur. Ore! Si të zosh të tletan i këtë? Jënë qëpëndur, për nuk është... Ajo është pasër! O, Rama, nuk ka mësi eso. Të lutem, mëso. Mësu këthejnë se mëso. Esë. Ashtë. Mëso. Ullu dhe dëgjo pak shkullë. Ullu dhe dëgjo pak shkullë. Ullu dhe dëgjo pak shkullë. Po këtu është bëtë dëgjo për mundovë. Kush nga këta Gjagajdurët, të është po shkone di Rama në vëndën krimit. Pse? Për inceneratorin. Ajri Elbasanit është pastruar nga helmet që prodhonin plerat në mes qytetit. Janë tre vepra në Fierë, në Elbasan dhe në Tiranë, për të cilat 100 herë të kthehesha mbrapsh, 100 herë do thosha që duhen bërë. 100 herë të kthehesha mbrapa, 100 herë do të mbështesja këto partneritete publike private që kemi bërë. Sterilizimi është një nga kontratat dhe një nga punët më të bukura që ne kemi bërë. 100 herë të kthehesha mbrapa, do të 100 herë do thosha të njëjtën gjë. Me mbrojtje me kulmin mbrojtjes së këtyre që janë bërë, pra të inceneratorëve, apo të sterilizimit, apo të tjerë, si që i panë nga kronikat edhe me përplasjet në gazetarët. Do me thënë, pasi i ka mbrojtur me forcë, do të shkullak me shumë forcë, sa po është lëshuar spaku ju në është lëshuar në sulm, Rama deklaron që nuk di gjithë për korupcionit, dhe e ka ngrën pas spine. Ja dhe të ndjekin. Dhe ishte zhgënjimi më i rëndë. Nëse do zbuloja në fund sa historie, se sa mirë ai nuk është ai që unë njoh, që e kam besuar dhe mbështetur me gjithsej, pas meje, kaq shumë njerëz, po një dhëmje e cila turpron fjalën njëri. Do të ne nisemi për në një betejë dhe rrugës kpusin edhe dardha dhe moll për t'i futur në trasta mbas shpinës time. Kjo është një çështje që nuk e kanë me mua, e kanë me drejtsinë. Tani për sa i përket çështjes së Arben Ahmetit, ai ka qenë bashkëpunëtori im, kam punuar me të për një periudhë kohë të gjatë dhe këto gjëra që dalin, në qofshin të vërteta, gjë që do ta thotë, ju asun s'mund të them. Do ta thotë prokuroria, më vjen shumë keq. Të vjen keq. Më vjen shumë keq, por nuk e ndihmoj dot. Unë jo që s'kam asnjë ndjenjë tjetër përveç neverisë kur dëgjoj jo po se mbrojti, jo po e lëshon. Do që më ka ngrën mua pas shpine, që ka ngrën pas shpine këtë parti, që ka ngrën pas shpine një popull tërë. Bëjni pra punën tuaj me ndëshmëri, me profesionalizëm, për kushtim. Mos ja bëni me hile shtetit, mos bëni faje nga ato me cilat merë drejtësia, edhe sikur të jeni të bindur se asnjëherë nuk do merren vesh. Mos binin kurthin e pasurimit me djersën e tjerëve. Është haram që nuk bëhet kur halal. Pra, si ndoqët, në dy sinkronet që ne shfaqim, janë dy qëndrime krejtë ndryshme. Në të parën a i hidhet në zjarë dhe i mbronë të ne me të gjithë fuqin nga, në të dytin, në sinkronet dytë, që pat, a i hodhe këta, edhe Arbenin, që thani ka ikur si këta të Bin Ladenit, dhe vetë mushtarët e Bin Ladenit ikin nga iknin dhe ikin, dhe nuk merret vesh ku janë, jo një zonë skrëmërisë një vendi që nesër do të jetë në Bashkimin Evropian. Pra, zoti Shkullakur, pas se të filloj me disa nga koncesionet konkretisht, duhet më shpjegosh të që sa po ndoqim, si e kupton ti tani këtë, si e percepton, çfarë kupton ti nga sjellja e ti, e zotit kryeministit? Kemi një kryeminist që nuk di gjëfare çfarë bën në Kevin e ti, apo kemi një kryeminist të thellësisht të korruptuar që është përfshirë në këtë aferë? Çfarë ndodh tani këtu? Se këto dy gjëra të ndryshme. Ndërkohë që ndisnim këto sinkronet që kishe zgjedh ti, se ne të gjithë i dim ato, po. I më supermanç.
e vura veten në një eksperiment sikur të isha dikush që ka marrë sot në Shqipëri. Të nuk e di çka ka ndodhur këtë vend. Po ta dëgjoja njeriu që foli, do thosha ky është hoxha ose kryetari i bashkisë islamike në Shqipëri. Pra çfarë është haram, çfarë është halal, si ne duhet silleni, si duhet vjedhni, si këto që bëjmë ne janë punë të bukura apo i prish shejtani rrugës. Pra në këtë kuptim, tu ka drejt ai, qoftë është në atributet e hoxhës. Dhe në është që ne Edi Ramën e kemi vënë kryeministë që të menaxhoj lekët tona, pra nuk e kemi shpall hoxh, as prift. Ai menaxhon lekët tona dhe për këtë është përgjej gjës. Që ku kanë vajt parat e taksa paguzve shqiptar? Ku i ka çuar Edi Rama këto lekë? Kjo është përgjegjësia dhe llogaridhënia që një kryeministër në një vend normal jep çdo kohë. E jep në fund vitit, e jep në fund 4 vjetësh, ju premtova këtë, i ka menaxhuar kështu këto lekë, ky është rezultati. Tashti, po ta marrim rolin e kryeministrit, ai në të dyja versionet i bie që t'i japi dorëçën. Normalisht, në versionin e parë s'ka ditur asnjë gjë, atëherë kemi kryeministër budall. Është një kryeministër idiot, leshko, që i kalojnë 14 vendime, 17 vendime qeverie brenda një dite për incineratorin Elbasanit, që negociohet kontrata brenda ditës, që i shkruan gjithë ministrive për ta nënshkruar, që mbyllen dhe apelimet dhe kundërshtimet për të kontratë, që e bën pa garë të hapur, po me garë të mbyllur ka caktuar fitusin, që ajo kontratë depozitohet po brenda ditës në bankë dhe merret kredia nga privati me 1000 euro kapital dhe pas një know-how në këtë fushë. Dhe ky tashti, njeriu që i vë firma pap pap pap, ky është i bie tjetë leshko. Pra ky s'ka kuptuar që i gjithë kabineti i tij qeveritar, se nuk është vetëm një rast, dhe dy raste. Janë 10 apo 14 ministri, a më shumë, që janë përfshirë në këtë afer. Ky s'ka ditur gjë. Tash i dakord, ja hodhën herën e parë. Del kontrolli i lartë i shtetit. Bën një raport dhe shikon që tu ka ca gjëra që nuk shkojnë. Mënyra si është bërë gara, çmimi që është caktuar, po ka probleme sepse kontrolli i lartë i shtetit evidenton jo vetëm thjesht që kush e ka marrë, si e ka marrë etj etj, por që dhe këtë e ka ngritur alarm dhe FMN-ja, që këto u bën PPP me konceptin që shteti nuk ka lek për t'i ndërtuar vet, thërret një privat i cili e ndërton, e vën në punë dhe mbasi e ka kryer punën merr parat nga shteti sipas kontratës dhe list pagesave. Çfarë na ndodhi ne? Na ndodhi që këto dy incineratorët, po sidomos ka i Fierit, privati i kishte marr lekët nga shteti 90%, ndërkohë që vet nuk kishte bër as 15% të investimit që i takonte. Tash këto Edi Rama i lexon, nuk po them që ka dhe zyrë kundër korrupsionit etj etj. Po i lëm dhe këto. Ju nxorët i fragment nga debati në opinion me Edi Rama. Kam qenë atë debat. E ishte. Burë dhe një masë tjetër. I thosha pikërisht të gjë. Që ti ke kriju monopol, ti ke dhe një njeri ju të vetëm, Klodian Zoto, akush si e ka emri, i panjohur në këtë fush, 3 incinerator, 430 milion euro, financim nga taksa paguesit shqiptar. Kush je ti që zënë gojë, thoshe biznesmen nderuar? Ore, po ti verifikoj njerë mos sa i nderuar është kë. Dhe pytja nuk është sa është i nderuar apo jo biznesmeni. Pytja është pse i jepë një njeri ju të vetëm. Pse bëhet patender në komtar, pse bëhet patender fare, Elbasani, dhe heto këtë që po ta thonë gjithë, që këto para shkojnë offshore dhe ndahen këtu mes atyre që sot janë burg apo tentativ për të në burg. Ky thot prap, nuk di gjë, po mi më gjithë të sinjale, gjithë të lajmërime, dhe keqja kësaj pune nuk është kjo, keqja kësaj pune është që ky atë bot nuk thoshte që unë zdi gjë, ky atë bot thoshte që këto janë veprat më të mira, këto janë veprat më të bukra, ajri na është pastruar, operacionet po shkojnë me sukses, kemi më pak të infektuar në spitale, si sa të bukur janë këto vegla, thoshte ty. Çështja këtu nuk është estetike. Këtu çështja është për një vjedhje katastrofike. Pra këtu është bërë një masakër me param publike. Dhe dikush duhet mbaj përgjegjësi për këtë. Nuk mund thuash ti që çfarë të bëjnë këtyre se ta vodhën. Po ti bashkë me këta çka ke bërë? Jo, po mbajnë thotë, ai kanë futur një gati një qeverish në burg. Ore, ti po si ke futin në burg? Ti duhet të kishe parandaluar njërë në radhë parë gjakderdhe financiare, që kur të gjithë faktorët e shoqërisë, që është media, që është opozita, që a i quen kadrije, që këta rrinë, shtrirë, thotë e tjere, po sot fjallët e kujtë kanë dalë?
Pa të më thënë për kanabizimin që talëshin, thoshin, janë mushkonja. Pa të më thënë për krimin, pa të më thënë për inceneratorët, pa të më thënë për sterilizimin. Si po dalin sot? Ja, këta janë në ke... Po dalin të gjitha afera korruptive. Të gjitha afera korruptive. Të shti... Burë ndurës. Ca në ndalë? Ky vërtet mos ka ditur gjë, supozojmë. Po pse i ka mbrojtur? Dhe njeriu mbron diçka për cilën është i sigurt. Minimalisht do të thoshte që, okay, ka marrë disa sinjalizime, do hetoj në rrugët e mia dhe do shikoj. Pra përgjegjësia atij që nuk e ka ndalë zoti ylli, dhe sot që flasim ne këto paguhen. Marrin lekët prapë. Pjesë mirë po. Marrin lekët prapë. Nuk do të prekë Tiranës, por nuk ta vret mendjen tymor që syrin, që orë çfarë biografie ka ky që ka marrë sterilizimin. Ky është murator në Itali. Ky kompaninë shkon e regjistron Kosovë, nuk e regjistron në Shqipëri. Por pse ka nevojë se një biznesmen që është në rregull, që hyn për të bërë diçka të mirë, vjen me letrat që ka, as nuk fshihet, as nuk bën, merr pjesë nga le ta marrim më i miri. Ky s'ka bërë garë për asnjë nga këta.